E vetëmja që më dhëm është zemra. Nga Andi Bejtja. Sot, çdo dashuri e re, më zëmbi një të vjetër. Ndaj këtë strofe këndoj për ty. Refrenin e kam për një tjetër. Ndoshta më dashuroj më shumë se që dashuroj vetë zemrën. Ndoshta nuk kam zemrë fare, edhe kam frikë se kjo është e vërtetë. Edhe buza për mbi buzë, po prek skanimet e gjithë puthjeve të vjetra. Mos kërko të dish më shumë e dashur, se pa fund të t'jem dilemat. Ko të shpërthe në lotë dhe në pëshërtima. Gjysh jam pa të thënë dikur se në çdo dashuri ndikon dhe klima. Sot, çdo çmenduri e re, më zëm pinje të vjetër. Për treq, pse jam krijuar kështu, se der liqë rri në breshër. Vazhdoj të eci dhe kur flej gjumë. Vazhdoj të eci në përëndra. Në mëngjes, nuk më dhëmbin këmbët. Por e vetëmja që më dhëmbë, është zemra.